Tani për gjërat estetike, për çfarë shkojnë kryesisht shqiptarët? Ai ja, ai tregon tash vipat ku shkojnë, ku bëjnë këto buzët, <laughs> mollzat. Ëh, uh, ndërhyrjet estetike, trendi i fundit i këtij dhjetë vjeçari le ta quajmë kështu, ëh uh, Absolutisht, Turqia është vëndi pritës më bujar, i pra, cili... Turqia. <laughs> Turqia ne ka bërë këto të pak të në bizit gjitha një soj këto zonjët e ndërruara, edhe pse uh, jam duke në nuk i daloj do me kush është kush është këtë i dora, të gjitha Jo, Elvana sështë se duke, do më në dalon Tha, dhe të tjera. Ok, po që kanë bërë paka shumë ditë në gjë. Por këto zonja dhe tjera, ore më duke të gjitha njësoj, me buzët, me këto, qa bëjnë këtu që nuk e di si quen këto ndërhyurje ja, njërë të ndjesë për njëra në të zonja dhe tjera. Po, në e thotë sajmira, se cilat <laughs> janë. Ok, uh, situat pak i të gjatën, shiko, vare se qëfar kërkon vetë individi. Kadic ka diçka, doli një trend Kim Kardashian, do me thënë në pjesën e intimitimit të saj, në pjesën e letë të themi imitimit të saj, dhe të gjithë uh, vip pa ton, letë kështu, shkuan me një foto në dorë dhe dua të bëjmë si kjo. Dhe njësër nga kjo, ndërshëta kemi një disa uh, morë me Elvanën, për shumë, Elvanën me durata dorën, mua me përngjason shumë. Shumë. Uh, sepse ndoshta kanë bërë të njëtin të njëtin të njëtin një <laughs> të njëtin një uh, një të njëtin të njëtin të njëtin të njëtin mbushja e buzëve... A janë a, të shtrejnë të atrejtime që bojnë... Të dy një mëndje. Kushtojnë shumë këto? Të dy këtë është mëndje. Varet se ku shkon dhe varet se qëfar zgjedhë. Sepse tashmë, Nëse dhe shikojmë lartë e poshtë në përklinika si këtu si, ta, si atje, mund të gjithë dhe qëmi me shumë të lira, mm -hmm. por duhet pasur dhe shumë kujdes, Gjithmonë duhet pyëtur për emrin e produktit që ti do marrë shtrajtimin, që do injektosh, kjo është shumë rëndësishma, dhe të mos hollohen, sepse tashmo në kohët e fundit të këto produktat hollohen edhe dalin me kosto. Hollohen me disa suplementit të tjera, nuk është i, i plot lukos. 100% substanca mm -hmm. uh, originale si që vjen mm -hmm. dhomet, than, paketimi, i shkrin, i hollohen, dhe dalin me kosto shumë të lira dhe ty nuk të jep efektin e duhur për një kohë të duhur. Për shumë nuk të qëndron filleri për 9 muaj, së 6 muaj, të qëndron për 2 muaj. Dhe pra ndaj, uh, delma të kostë shumë të lirë. Uh, a ka pacientët cilët, do i quaj pacientët dhe vajzat që duan, apo dhe djemët që duan të bëjnë në uh, nërgjurje estetike, ishë uh, e kanë të ndarë, pra pas 6 muaj, do vinë sërisht e kti dhe ti sërisht do i qosh në destinacion? Uh, po, kemi disa le temi... Uh, klientë të përherë Klientë të për të cilët të uh, ndjekin ato kalendarin strikt, uhum të ndërhyrjeve, por absolutisht varet edhe nga, nga lëkura dhe nga shumë faktorës, sepse si që qëndron të këtë një lëkur, nuk qëndron letemi produktit të këtë një uh, pacient tjetër. Qëfar duhet të kemë kujdes shuetarët? Sepse kemi gjuar raste se në përpërmëndim edhe parë se të njistim transmitimin, uh, për shuetarët që të kanë shkuar në Turshi, për shumë për të bërë bjedhin e flokve dhe kanë dy vjetë që nuk nuk ka dal asë një qime <laughs> <laughs> Si në qdo vënd dhe në Turqim mund të ketë klinika dhe spitale shumë të mira dhe rigoroze, për nga nga tjetër duhet të regojme shumë të kujdes shumë edhe me ato paketat qëndetsore që në nga ofrohen, se gjithmonë kër një gjë është ekstremisht shumë e lirë, duhet të parë me shumë kujdes dhe vëmondje, sepse ka dhe atje mjekë si që thonë bëhet, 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 bëhet da jo gjë nuk bëhet kur. Mm -hmm. Kështu i që do një studim të mërfilës, sa i përket pjesës flokëve, zonat rruse ku meren flokët, ose ku do tjetër ku do meren ato flokë, ku do implementohet më pas në bjeldja, do tjetë shumë e shëndechme dhe të pak nëse nuk arrin të marrë nga ana, le të themi, dikute 2500-3000 greftë, nuk pretendohet që të ketë rezultat më pas në në, në mbirin atyre flogëve. Mm -hmm. Që që shuetarë duhet kënë kujdes, kujt i drejtohen, në rrasë se duan të bëjnë një ndërhyurje në tërshi, të gjenë njerëzit e duhur që të ndërlidhës, ose nëse do të shkojnë vetë, të gjenë klinikat e duhurat, mësë bjenë prej mashtrimet, pra kjo është shumë rëndësishme.